fantazisë dhe imagjinata së fëmijëve. Jam shumë e kënaqur që çdo të hënë na rezervoni kohën tuaj për të ndjekur televizionin Klan nëpërmjet ekranit, po edhe nëpërmjet aplikacionit Klan im. Teknologjia siç ka bërë ca dëm, ka bërë disa të mira sepse i mban njerëzit të lidhur kudo që janë, dhe sidomos shqiptarët që ndodhen në botë e që nuk jetojnë këtu, apo ata që edhe për shkak pandemisë kanë patur shumë të minimizuar kontaktin me tokën mëm. Ata të shmallën dhe na ndjekin nëpërmjet këtij aplikacioni i cili ka shkurtuar distancat. Janë më shumë se 600,000 përdorues që kanë shkarkuar tashmë në telefonin e tyre aplikacionin Klan im, ku mund të shohin televizionin në kohë reale. Gjatë gjithë javës mund të shohin programin që ata duan dhe që e kanë humbur në kohë reale, por mund të dëgjojnë edhe Radio Klan në seksionin radio. Unë çdo të premte në ora 7 me një program të ri radiofonik, një kthim në kutinë time magjike me shumë nostalgji dhe me shumë gëzim, kështu që ju bëj shoqëri ndonjëherë fundjavave nga ora 7 deri në orën 8:30 të mbrëmjes edhe në radio, për ca kohë do të jetë kështu. Jam shumë e kënaqur që sonte të prezantoj dy të ftuar special. Njëri është një mjek që ka marrë statusin e heroi të luftës kundër Covid në Shqipëri, mjeku infeksionist Plum Pipero, vërtet një simbol i një lufte të pahepur, të palodhur mes të aktuarish me shumë sfida, të cilat i kaluam bashkë me stafin dhe ekipin mjekësor si me sukses, le të themi. Duket sikur po venitet, sikur po përfundon kjo luftë të mërshme për gjithë njerëzit, po edhe për ne shqiptarët. Le të shpresojmë që do të kemi një verë optimiste, të gëzuar me diell edhe me më pak raste Covidi. Do na flas më shumë sot dhe do t'i përgjigjet gjithë pyetjeve të fëmijëve doktor Plum Pipero, ndërkohë që do të kemi edhe një nga emrat më të mirë të muzikës hip hop në Shqipëri, Tru Capo. Nuk është e thjeshta kesh në spektakël të ftuar, kemi muaj që presim një po prej tij. Ai do të jetë këtu sepse shumë më madhe i thjesht në thelbe, dhe pse agjendën e ka shumë të ngjeshur me koncerte e ka jetuar për disa muaj së fundmi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ja, kjo është një hyrje për të kuptuar se si do të jenë të ftuarit, po jam shumë e lumtur tani t'ju prezantoj ata që janë yjet e vërtetë të këtij spektakli, kasti 12 gazetarëve më të paparë në Shqipëri. Ti mirë presim Peter Panistë tan. Noemi, Erik, Omer dhe Enia. Prezantimin e të ftuarit parë. Eja, se ti e di që unë ju kam gjanë shumë të gjithve, po ti e djalë shumë i mirë. Faleminderit. Je shumë i edukuar, shumë i sjellshëm, dhe e di se të duash shumë shumë unë ty, edhe gjithë fëmijët patjetër, po ti je ndër më të vegjëlit, se e ke këtë zemrën flori, edhe kur ke qarë një natë ti këtu se të u bë një padrejtësi, mua s'më zuri gjumi gjithë natën. Pse? Po u mërzita se të pash ti me lotë në sy, edhe unë duaj që ata lotët jenë lotë gëzimi, jo lotë mërzitje. Ato ishin lotë gëzimi. Ishin lotë gëzimi, mirë. E ke haruar. Ajde dhe ti jeni këtu, se kur vjen ti bëhet më bukur këtu situata. Ta thuash jo një gjë, po dy gjëra të thuash ti. Unë kur kam vjet natën më erdhe një zan dhe më hedhe ja të xixën. Todhi xixat zan aty dhe u bëre me krah magjike me siguri, ë? Edhe mua. Edhe ty të ka ardhur ajo nga dritarja, dëgjoj. Thuajni asaj zanës, dvidha ty të dritarja shpistime, ama se duat të dorë dhe unë njerë. Mirë, do t'i them unë. Edhe ti shkoj të shpia Enjas dhe të shpia ime dhe të shpia jote dhe të fluturojmë të tre. Ku do ikim neve të tre? Te kishulli i Peter Panit. Çfarë do bëjmë atje gjithë natën? Aty do bëjmë të gjitha gjërat se të duam. Shumë mirë. Do bëjmë festë të madhe atje? Ose të bëjmë do një kështjell kështu. Aha, kështjell magjike. E, shumë bukur. Peter Panit. Dëgjoj, më thuaj ti mua një sekret, kjo Enja çfarë ha që është kaq energjike? Se di. Ç'ha ti Enja? Po e di unë herë.
Çfarë hami jeni, a vetëm brokoli dhe spinaqa apo jo? Tani do shkoni do uleni atje të dy? Un kam gëzë këpucë. Si i pas ke këpucë me xhita, mos ti ka hedhur Rozana magjike xhitat e këpucët? E, po. Po mirë, nuk prezantuam atë personazhin e rëndësishëm që do vi tani, harruam ne për këtë të morëm dhe të çuam prapë atje. Ej, ej, Erik, ej, s'e mbaruam misionin. E diti si e ka emrin ai? Po. Si e ka emrin? Pipero. Jo, e mbi emrin. Mbi emrin e ka. Pipero. E ka thonë Pipero. Po Lump ka emrin, Pipero ka mbi emrin. Po. Edhe ai Pipero. Edhe ai fluturon me Peter Panin, se është Lump ka krah. Po. Ë, po, shumë mirë. Po, ai ka krah ta e hecën. Ai hecën, po ka dhe krah. Po. Enia. Po. Si e ka që lëviz rozota e mami jot, nuk ka nevojë të shkojmë palestër. Mami jot bën fizikulturë me ty. O, pa kujt, mos na ujdhat atje, lutem tutën, mbajni vajza se po na bën ndonjë hedhje spektakolare. Enia, Enia Peter Pani u mbyll. Do ta mbyll Peter Pani tani, do shkojmë të gjithë në shtëpi. Ja, ja. Tani do ikim të tërë në shtëpi se këtu u bë shumë rrëmuj. Ja, super fare, më sipa. Ta mbyll spektaklin unë tani, të ikim gjithë në shtëpi. S'ka spektakël më. Ja, do ka, do ket spektakël. Po Vera Grabocka, diti çfarë po na thot atje? E di që po në vëtë apo jo? Majke, ma të ferë! Do të gëjë fare, a? Ua, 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 ua! Që më kaj, ma të osur sotë? Do të gëjë peshë! E mbyllën spektaklin ata? Jo. Shife po e mbyllin, kanë arar me qelës dhe mbyllin derën dhe në nëzirin njashtë të gjithve. Se kemi bërë shumë rëmuj në klanë. Jo. Tani në rrugullo punën, në shpëtoj që mos në e mbyllin Peter Panin. Shpëtoj e këtë muhabet. Kemi lodra farës, kemi lodra. Pritane, ke shumë të drejtë se këtu s'ke lodra. Ti po, thuaj pak ati rojes ati e t'lutëm, që do bëjsh vajzë shumë e mirë dhe do mbash në regull gjithë panelin këtu. Jo, jo, Vera është the big boss. Vera është the big boss, ke të drejtë, po, thuaj pak tani t'lutëm ati djalit atje, që po na bën me shënja, që ti do jesh shëmbullore dhe po shëmbullore dhe shokët. Unë në shëllam shumë mirë. Ik tani ullu atje, opa! Shko ullu dhe ti Erik. Pritani, Alketa është dirigenti a orkestrës më simfonike që ekziston. Tani, pritë, se do themi gjëra serioze, tani. E dini juve që të bësh doktor duhet studio shumë njerë? E dini apo jo? Që të bësh doktor është i punë e mrekullueshme sepse shpëton jetët e njerëzve, është një nga punët më fisnike dhe një nga profesionet më të jashtëzakonshme. A i ka marrë vetëm 10 ai, doktori që do vi tani, nga klasa e parë deri në klasën e fundit në gjimnazë. Ti jeni a mund të thuash dhe ullur atje? Unë do bëjmë doktoresh. Doktoresh. Farmaciste dhe aktore. Shumë mirë, ti imaginoj ti me pacientët duke kërcyer gjithë kostë. Ti imaginoj. Pacientët e tu të shofin në spektakel, sa herë që ti të vizitosh. Sa prapë të spektakel. Tani ullu pak atje se do vija i doktori që të nga vizitoj të gjithve, d'akord? Ka bërë një luftaj me koronavirusin e diqa luftë ka bërë. Shiko, tëftoj doktorin unë njerë pasaj do i them fjalit se këtu Pipero mund të vim pas një ore. Pëllum Pipero ka qënë kështu kër ishte i vogël. Dhe është a ishë njënit gjithë. E mirë presim. Përshëndetje, përshëndetje të mirë dashër. Përshëndetje. Doktor, mirë se irdhët. Mirë se gjitha. Kështu, kështu, kështu e përgjafon e Arketën juve. Doktore, mirë se erdhët, jam shumë e knaqur që jeni në Peter Pan sonte. Dukeni shumë bukur me veshjen e mjekut. U detyrova të vi me veshje mjeku, sepse fëmijët më njohin si doktor, ju gjithashtu, dhe midis kostumit dhe bluzës, gjoha bluzën, nuk e di ka bërë mirë apo ka bërë keq, nuk e di çfarë thon fëmijët, por unë bluzën gjoha. Dukeni shumë bukur. Faleminderit. Unë jam shumë e kënaqur që jeni sot këtu. Më keni asistuar gjatë luftës time me koronavirusin, edhe më kujtohet që më thatë një gjë shumë të bukur kur unë mora shqetësuar në telefon. Alketa më tha virusi nuk ka për qëllim të vrasë njeriu. Virusi thjesht duhet mbylli ciklin e tij në trupin e njeriu dhe ne duhet jemi të fortë që ta mposhtim apo jo. Pra, duhet marr me shumë qetësi, duhet marr me shumë optimizëm dhe mbi të gjitha me shumë besim tek mjeku po dhe tek vetja, sepse virusi apo betejë me virusin nuk fitohet pa fituar në ratë parë betejën me veten dhe së dyti pa pasur besim të vetja dhe tek doktori, apo jo? Unë personalisht u shqetësova shumë kur mësova që juve kishit bërë dhe vaksinën dërë të parët që u vaksinua në Shqipëri dhe e morët virusin, ju bëra një mesaj se u shqetësova shumë vërtet edhe thash do ishte
ironia e madhe fati sikur ju vetë ishte vështirësuar sfida. Pastaj më siguruat dhe më thatë që për fat e kaluat mirë edhe më bëj qefi shumë se çfarë më ka thënë keq për ata që s'e kanë kaluar. Bëra vaksinën dhe i pari që u infektova mbas bërjes së vaksinës. Natyrisht, kjo nuk është rasti vetëm, nuk është rasti i fundit, edhe pse ishte i pari në Shqipëri, ka mjaft raste të tilla, ndodh kjo gjë, por përgjithsisht ata që vaksinohen dhe kanë marrë dozën e parë e kalojnë lehtë koronavirusin, ashtu e kalova edhe unë, pra kalova një formë mjaft të lehtë. Edhe një formë të lehtë kaluat, apo jo? Formë të lehtë kalova me fati ishim neve, doktor. Mirë se keni ardhur, ky është vendi ku do të qëndroni juve për gjatë konferencës së shtypit sonte, urdhroni. Faleminderit, nuk e di si do t'ja dalim me këta, se kur parë se si ja delit juve, për dhe... Do t'i menagjojmë së bashku, do t'i menagjojmë. Jam pak që i... Jo i friksuar, po pak me emocione. Shi, shi se shkëlqejnë ta. Emocione mund të keni, po nuk janë të rezikshëm, ai sa duke, me gjithë se kanë shumë dëshirë të fusin në kurë. Ja, shumë të dashur, naturisht. Doktor Pipero, kemi realizuar edhe martesën e vajzës tuaj, e cila ju ka dhuruar një nip dhe një mbes, apo jo? Po. Edhe unë aty ju kam njohur për herë të parë, juve jeni gjyshi Eneas dhe Milas, apo jo? Po. Të cilët po të shohin tani dhe do kenë një intervistë shumë të bukur si kujtim nga gjyshi tyre. Mezi presin të më shikojnë, ju kam thënë që do jem këtu dhe ata, edhe pse kanë babajën italian, ndjehen dhe janë shqiptarë të vërtetë. Sinqerisht ja u them këtë. Sinqerisht. Geni shqiptarit është dominant, ç'është ajo fjalë? Do bëjmë ca pyetje të bukura tani për mjekun? Më të famshëm të momentit? Vetëm të fillim... kam një lutje, mos më bëni pyetje të vështira. Okay. Erik, pyetjen e parë do ta bësh ti. O Pipero, ti je O Pollon Pipero, ti je të nas. Edhe kur ishe i vogël të ullatë, si ishte, mos të ka marrë që flokët koronavirusi? Po ku e diti pse isha të ullatë? Jam të ullatë të ashtë, po kur isha i vogël, së mund të isha të ullatë. Kur isha i vogël, kam pasur shumë flokë dhe i kam pasur si i rriqa të koka. Odis. Doktor, do doja të bëja një imitim për ty. Qa do të bësh për mua, ma? Një imitim. Ha? Ja, tamë. Për shëndetje, unë jam doktor Pollon Pipero, doktori me kërkuar në Balkan, Azi, Afrikë dhe Honolulu. Tre mënyra ka për të mposhtur virusin zgjebrak. Një, vendosni maskat me logon Pollon Pipero. Lani, kur lani duart, fuani triherë. Pipero, Pipero, Pipero. Dhe fundit dhe më e madhja, kur nuk ndjeni mirë, recitoni vjeshën, o Pollumb, o Euro, gjë Shqipëria ty të do, ka virusin e mos e lësho. Po e vërteta është që ka patur... Kush e bëri këtë vjeshën? Na i mfrashëri vetë. Na i mfrashëri. Doktor, ka patur korona, ka patur dhe Pipero. E, u bë një binom të ashtë korona Pipero. Binom bjem një kë. Epoka e korona Piperos në Shqipëri. Pytje, kemi përveç imitimit? Po, po. Doktor, kam dhe gjuar që ti e doktori vetëm tani që ditë bështua në botë. Së në shpoj kuptoj të mua betin e tullave. Tullat në sensin që pret flokët dhe i bën njerëzit të pa flokët? Jo, tullat që i provojnë për ndërtim. A, tullat të ndërtimit. Po ti e di për qa përdojnë tullat mo? Po, për shambu për qati, për ndërtime, për mure. Tullat për qati, ti e gula, jo tullat. Po unë kur isha e ri punoja me tullat, që që doktor që... Po taras. I njof tullat, ashtu është e vërtet. Ti e di për qa përdojnë tullat, për ndërtuar, apo jo? Po, për ndërtuar, ndërtime. Pra, jam i doktori veçantë. Po, që fa lidi keni ju me tullat, doktor? Në rinin e hershme, për shkak se ishim shumë fëmi dhe të arduat ishim shumë të pakta, kam qenë detyruar të punoj shumë herët, unë edhe vëllaim, naturisht, bashkë me babin në fabrikën e tullave për shumë vite. Ma dje, edhe gjatë vitit parë të fakultetit, ditën shkoja në fakultet dhe në fund javë shkoja punoja për zrike fabrika tullave. Një shumë bëllë jashtëzakonshëm se si mund të bësh... Me mund. Nuk ka qenë e thjeshtë jeta për ne në atë kohë, ka kaluar përmes vështirësisë të mëdha, ne ishim shumë fëmijë, 7 fëmijë, nëna na kishte vdekur herët, kështu që jemi rritur pa nën. Isha e detyruar, isha fëmija e madh, isha e detyruar t'i ndihmoja prindërit, babaj, se nëna se kisha. Zoti ju jep shpesh herë shpatulla edhe pesh atyre që kanë mundësi t'i mbajnë. Ju keni qenë fëmija i parë, 7 fëmijë në familje dhe jeni kërkuesur për gjithë familjen. Isha fëmija i parë dhe shpeshherë vëllezërit dhe motrat më kanë konsideruar dhe si nën, derisa na u rritën motrat. Pastaj ndryshuan raportet, kështu që ka qenë e vështirë, ka qenë e vështirë. Enia,
Ke marr 100 pik për këtë sjellje shëmbullore që ke bërë deri tani. Jo, vera, është Big Boss. E di. Do t'i bësh pyetjen doktorit? Po. Doktor. E harrove pyetjen? Ha, se e kujton. Me, o doktor, ti me që e kemen poluma, fluturone i herë? E kam provuar të fluturoja disa herë kur isha i vogël, por nuk munda. Dhe kam dhe një pëtje të jatër. Kam një këngë dhe një pëtje. Këngën të parën apo pëtjen? Pëtjen. Pëtjen, pa. Unë di këndoj shumë mirë, po ti a din të këndoj shumë mirë? Po ti e din nga jam unë? Nuk e di. Unë jam nga Skrapari. Dhe nga Skrapari... Ja, ta këndoj unë atë të këngën. Dhe nga Skrapari këndoj shumë bukur. Edhe unë i përshëndes të gjithë fëmijët e Skraparit. Unë jam tropojanë. Tropojanës lodhen asë një herë. Tropojanët nuk lodhen asë një herë. Tropojanët janë të fortë. Du të vini valën e tropojës tani për ty të atun, dhe mirë të skenën. Tropoja dhe Skraparit janë të famshëm për të kënduar, apo jo? Dini të këndon ju, doktor, me qëra fjalla? Një herë e provova të këndoja, kërë që janë kratë babit edhe më tha... Pullum tha, mos, lëre, sepse po që di dy njën, do nuk di të këndoj. Po mërë një këngë këtu njërë, të shikoj në një version tjetër, se gjithë kohës dram, dram, në spital, luft të madhe, atje me jetën, me shëndetin. Po, këndova unë, më baron e vision. Bëllet, trëmbet edhe Peter Pani. Noemi, është rrata jote. Doktor Pip, doktor. Urdo, Noemi. Si do e ma që Noe, si të... Qovë se do ishe si në fëmici, si mund për shambo? Po ja, si imaginon ti këtë Covidin? Në përpërcimon, si imaginon, apo si një ujk, po si një ujk, kës? Kurse unë do t'a imaginoja si një elefant, për shambo. Si imaginon ti kërë? Po, po. Si një tigër, e? Po, për shambo, për se... Ti, ti e më gjithon... Alkita, kjo imaginon si... Po përse imaginojmë një dhe ma... Po si qërpin e më qëllon një dhe... Pse imaginojmë kështu virusin? Sepse nuk e shohim dot, apo jo. Po kure shohim e mikroskop, kure shohim e mikroskop, virusi duket si një margaritar me shumë kurora. Pra duket shumë i bukur, edhe pse shumë i dëmë shumë për shëndetit. O doktor, të lutem, është ajo vajza vogël me fustan blu që quajtë Enja. O Enja, Enja pak të lutem... Ma vizito pak dhe më thuaj, kush është geni veçantë që ka këj fëmi? Vizito që më gjatë gjithë doktorin, se gjatë gjithë doktorin është një smurë sot, jo ti. Jo, më gjithë. Vizito që më gjatë gjithë doktorin. Si është doktori Mjenja? I rrëf zemra fort? Tërket zemra. Tërket zemra? Bravo, po kjo do bëhet doktoresh, moj. U, tha u bërë. Bravo, ti do bëhet doktoresh. Po, do bëhet dhe farmaciste. Edhe farmaciste dhe doktoresh, aqë më mirë. Ha, zhiva vogël. Noemi, po. Kur do një kërë koronavirusi, se ngellëm duko vendosën maska, asë fëstanet bukra nuk po vishim do. Koronavirusi do i ki shumë shpejt. Ne doktorët po luftojnë fort që a i ti ki shpejt, kështu që për disa javë, unë besoj më pak se sa disa javë, neve do t'i heqim maska, do vishemi bukur, do kemi mundësi të lozim shumë me njëri tjetrin, të shkojmë të shpia e shoqeve, kështu me ratë. Pra virusi po i këna vashash, por duhet akoma pak durim. Dhe durim do të thot që na duhet, bravo, na duhet ja koma të kemi kujdes, apo jo? Ambra! Doktor, unë flas anglisht, vetëm anglisht. Mua më vjen shumë keq, unë di shumë pak anglisht, po do mundohem të përgjigje. Okej. Dhe më vjen shumë, po jo, pse vetëm ti di anglisht, të gjithë din anglisht, kështu, apo jo? Yeah, but I'm a small girl. Okej. I'm just a girl. I am hearing you. I'm not a grown-up. You're a grown-up. You have to know English better than I. No, I'm sorry. You don't know? But I will try. Okay. You will try to do your best. Okay, thank you. Do your best. Faleminderit. Do your best. Thank you. Don't forget. Faleminderit. Ambra. Don't thank me, okay? You're a doctor, right? Yes. You are a doctor.
There are many doctors who have become politicians. They go to politicians. Yes. Are you going to be a minister? Kendo një emër ti? Do një doktor që është bërë politikan? I don't think so. Ah, okay. But are you going to be... Të tregoju një doktor që është bërë politikan. Are you going to be... Në këtë periudhë, politika ka nevoj për doktor, si kundër ka dhe pandemia nevoj për doktor, apo jo? Dhe disa nga kolegët tanë kanë zgjedhur të bëhen politikan, por shumica e doktorve kanë zgjedhur të mbeten doktor dhe kjo është një zgjidhje edhe për situatën, sepse pandemia dhe të smurt ka nevoj për doktor. Unë do vazhdoj të jem doktor. Okay, can I tell you something else? Can I tell you something else? Po? When I grow up, I'm gonna be a doctor. Ky është lajmi më i mirë që dëgjojmë nga juve sot dhe unë do të dëshiroj që jo vetëm ti, po të gjithë ju të bëheni doktor dhe doktoresha, sepse Shqipëria ka nevojë për më shumë doktor dhe doktoresha. My father wants me to be a doctor and I chose to be. Përgatitu të studiosh shumë. Ky është jo... Omer. Po jenia. Këto këpët i kam shumë bukra. I ketë, gjitha i ketë bukra, ti e gjitha e bukur. Omer. Alkita, parë se të filloj, do atë të saroj diçka me pëllon piperon. Më thuaj. Një natë, unë thash që ty të kam gjagja. Por kjo nuk ishte e vërtet. Kjo është e vërtet. Ti më ke një cikë gjagja, apo jo? Më ke apo jo? Se këtu shqipëri kështu dalin të gjithë. Qfarë ke gjagja një festimin ti? Gjergji festimin e kam daj. Unë e kam si vëllak, shu që me disë dajës dhe gjagjajës gjithë këtë duash. Da gjagjajë, da s'dajë, si të duash ti. Tani të masarosh, tamam që t'kam unë ty. Tamam, ti më ke ose daj ose gjagjajës gjithë vetë, kushtë përqenë më shumë? Më thuaj, kushtë përqenë? Gjagjajë më ke. Doktor Pipero, a është e vërtet që ti bëjë 10 km vrapë gjdo dit? Po, e vërtet është që ju bëjë 10 km vrapë po thueset gjdo dit, vetëm sot nuk i kam bërë se Vera më dha urdhër të vija këtu në takim e juve dhe jam që ki mërzitur të them të vërtetën sot, vetëm 6 km bëra. Doktor, mund t'i biesh disa heret e përqarë skenës të dhe në urejmë hapat bashkë. Pytje tjetër, Omer. Po... Ti pse kem bi emrin Pipero? Qa lidhje ka? Bi emrin, qa lidhje ka? Pse mëse kishe sheqeri për shembol? Apo që shiot ka shitur Piper? Po se Piperi është më mirë se sheqeri. Për shembol, juve si do të dëshëroni ti së ushtimi? Me Piper apo me sheqer? Apo me krip? Doktor, me krip! Unë the me Piper, se kam unë bi emrin Piperi, apo jo? Dhe thonë, më kanë thë që gjyshe im ka shitur shumë piper dhe ne morën bëjmër piperi. Ju jeni ka që veçanë të këtorë, sa dhe po qëshit pëllum sheqeri apo pëllum kripa, dhe ishte prapë në regullë. Do t'i këllon të interesante. Omer, unë kam një kërkes. Dajo a jodë dhe vla im më kalën një porësit të puth të ke faqja. Të puth do të? Po është korona. A, është korona, nuk lejo. I ke edukuar si shduhet. Edhe fëmijës. Shiko sa mire dini si të mbrojmi nga korona. Ta si ma bërë qefë. Gladys. Doktor, thonë që në skrapari pinë shumë raki. Po ti, a i ke të repruar ndo një herë? Skrapari bënë raki shumë të mirë. Skrapalin të pinë raki, ma dje e pinë dhe me doli. Edhe unë e pinë ndonjëherë me doli, ndonjëherë bëjë dhe në gabim, ndonjëherë thyeja, po kam thyre dhe ndonjë ngotë këshu për ndonjë shëndetë veçantë. Më ka ndodhë dhe që jam dhejur, gabim kam bërë, po t'i apë fjallin që nuk do t'a përsërishme. Doktor, ti ke një njëm dhe një mbes, apo jo? Po. A t'ka së ndonjë gjutë veçantë që ti nuk e di? Më kanë thënë që e ndjenë dhe janë më shumë shqiptarë se italianë, sepse baba i tyre është italianë. Dhe unë ju kam thënë ta duan shumë Shqipërinë, sepse Shqipëria është adheu i tyre, edhe adheu i tyre. Si kundër ju them dhe juve, ta duani shumë vëndin tuaj dhe kur të rriteni, të shërbeni në vëndin tuaj. Por, kush ka thënë?
Por kushta ka thën Lipi apo Mbesa? Por kushta ka thën Lipi apo Mbesa? Mbesa, sepse ajo flet shqip. Dhe flet shumë mirë. Nipi akoma nuk flet shqip, se është i vogël, vetëm 2 vjeç është Nipi. Doktor, unë jam këthyrë në një mjekë e pediatre këtu. Vazhdimisht, kur kamera tu ku fokusojnë, bëj shumë detyra që bëj zakonisht mamat. Po. Ja mama me 12 fëmijë për 2 orë gjatë transmetimit. Zvendësoj mama tuaj, se cilja nga juve ka mama në mrekullueshme. Po, Erik. Prap kam sjell thesarin. E di o se ti e ai korieri më i sigurt për thesaret tona. Ata jap apo sa jap? Kjo është çështja, ti jap apo mos ja jap doktorit thesarin. Ç'a është ajo më Erik? Ç'a ke aty? Thesar. Na bana king ta kam sjell. Wow. Vetëm do të japim në fund. Ajo të shëron nga koronavirusi. Pa da ta shojmë një herë. Ta jap. Pyetet Alketën. Jepja, mos e mendo dy herë, me zemër të bardhë. Se mos kesh futur në koronavirusin dhe ndjelem në hapë. Jo, jo. Në hapë apo jo? Si hapet? Këtu? Është një banane vetëm. Vetëm një banane? Po ajo këtë dhe thonë, mos e ha. Jo, jo, po ku e ke karonën tu? Uuu, banane. Po. Është bana king. Uuu, po mos kemi në reklamë për banane të ashtimo? Jo, jo. Po, jo. Nuk i bëjmë reklam bananeve, vetëm i hamë dhe i shiojmë, doktor. Vetëm i hamë dhe i shiojmë. Ja, nuk bëjmë reklama. Shumë të faleminderit. Po, mund të ta ja përsëri që ta ruash atje dhe u ta marrë në fund të emisionit? Shumë faleminderit. Erik e fantastik, Erik. I bën shumë mirë detyrat e shtëpisë. Gladys. Ke pyetje tjetër? Po, dhe një. Jepi. Doktor, po ti atyreve, çfarë gjëje të veçantë ja ke thënë? Kujt atyreve? Nipit dhe Mbesit. Mbesit dhe Nipit, ju kam thënë që të duan shumë Shqipërin, të thash edhe njëherë, të duan shumë njëri tjetin, dhe të bëhen fëmijë të mbarë dhe të mirë, si që jeni bërë ju. Dhe shpresoj që kur të vi këtu Mbesa, me lejen e Verës dhe me dëshirin e Alketës, ta sillim në emision. Po apo jo? Po. Faleminderit. Tedi. Pipero, a ka pasur dhe një moment që edhe ti ke pasur frik nga COVID-19? Po, edhe unë kam pasur frik nga COVID-19, ma dje nuk është turp të themi kemi frika, po jo. Sepse ishte një virus i pa njohur, me shumë probleme, po tashti e njohi më mirë, kemi më pak frik, por tani kemi më shumë kujdes. Unë gjithmonë ju kam thënë, jo frik, por kujdes. Po si ke frik? Ti e doktor. Po edhe unë njeri jam virusi, edhe mua më prekus, edhe unë usmëra nga Covidja, po jo. Doktor, vërtej, qëfar me nduat kërë u balafaquat me faktin? Me ndova shumë gjëra, naturisht nuk ishte e thjeshtë, sidomos në basë vaksinës parë, dosë parë të vaksinës, por kam qenë vërtet shumë i qetë, sepse kisha edhe asistencën e kolegve, po kisha dhe eksperiencën time dhe qindra pacientë të kuruar dhe të shëruar, pëse jo kështu që isha relativisht i qetë. Pytje, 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 a i Barsi. Po, tani, neve kishim shumë regula gjatë Covidit, Covid-19. Dhe kemi akoma. E, dhe kemi akoma, normal. Qa të thot gjyshit ty, ti kemi apo mos i kemi regula? I kemi, po pra. Tani, ti ku shkoje mbrëmje në shpi, e puthje gruan. E puthje, këshu. E puthje, po. Puç, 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 puç. Apo i bëje distancën. Puç, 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 puç. Lajtuar, pa. Puç, puç, këshu, distancë. Po, të një, që është ajo gjëja që ty gruaja ta bën 8 me 2 nuk i thua do t'jo? A i bas. E ke dhe vlonjat e gruan, mos nga bojo? Gruaja ime është nga kuqë i Vlorës, Alketa, këshu që kam... E kam pak më vonë. E kam dy arsye të mos i them jo kur. Dhe nuk ka burra trima me grata i bas. Këtë më kam suar jeta, si dhe mos kuqotja. Kështu që më mirë thua i po dhe jera atë. E morën dhe i leksion tjetër nga doktor Pipero. Ore, po nuk e zbatove që të t'i bëshë dhe t'a zbatoj se... Kam gjetur t'a zbatoj se po nuk e zbatova, nuk e di që fa të më kuqotja. Se ka ca shpreje për kuqotet, edhe për kuqotet, që nuk duha t'ja u them t'ashti, po më mirë, respektoj, dëgjoj dhe je mirë. Po. Kemi një gazetar... Po, po i bërë. Së kam dhe një. Tani, nëna ime është nga Vlora. Dhe më ka thënë që gruaja jote është nga kuqi Vlorës. Po.
Të thash që është pushjote. Po, e di. Po, tani, më ka thënë që edhe këta vlonjat nuk t'hapin rrugë kollaj. Tash, ti si e ke bërë me gruan të në t'ka hapë një qik rrugë? Jo, jo, i kam hapër unë rrugë. Ja hapë e kufirë, në kalohë, hajde, të si të bëtë. Po, i kam hapër rrugë dhe e miratë. Ku jemi të Karoni? Kemi një nga gazetarët më premtu së sardhme, sa idealjat me flokët gjata, është shumë i talentuar, është... Po. Gazetari lindur. Hajde, Arona, bëjtë të pytit bukra. Unë të falenderoj shumë për mbështetjen që i ka dhënë njerëzve me koronavirus si doktor që ke ndihmuar shumë, edhe kur ka qenë Covidi që është dhe tani, edhe më parë. Po pse më duket si rritur ti më? Sa vjeç je? Unë 7 gjysëm. Wow. Ai është enciklopedi. Po mua më dukesh më i rritur nga artikulimi, nga folura, jo kështu se kështu fëmijë më dukesh. Po nuk të kuptova, që atë ishte në pyesje? Tani të falenderoj. A ishte introduksioni. Ajo ishte hyrja. Sa të falenderoj. Se ju gazetarët e keni hyrjen shumë do me thënë, se thoni shumë gjera me pak fjalë në hyrje. Dhe shpeshe vetë pysti vetë përgjigjeni. Doktor, Hipokrati ka thënë, aty ku ekziston arti... Aty ku ekziston dashuria për artin e mjekësisë, ekziston dhe dashuria për njerëzimin. Përveç se të mësosh shumë, a duhet të jesh human në vetvete për të kryer misionin e mjekut? Po më bën të mendojm thellë, si ka mundësi kaq i vogël dhe di çfarë ka thënë Hipokrati? Nga i di këto gjëra ti? Po un kam mamin dhe dajin, i kam mjek. Po, është e vërtet. Dhe më kanë thënë për Hipokratin. Është e vërtet, Hipokrati na ka mësuar që mjeku para së gjithash duhet të harroj veten, të mendoj të sëmurin, po mbi gjitha duhet jetë shumë human. Hipokrati është një doktor, është një mjek shumë i madh, grek, dhe çdo mjek duhet të bëj betimin e Hipokratit. Po, të gjithë kemi bërë betimin e Hipokratit, pa e bërë betimin e Hipokratit, neve nuk marim do të lejen për të ushtruar profesionin, dhe ku shkel betimin e Hipokratit, nuk mund të vazhdoj profesionin e doktorit. Pra, betimi Hipokratit është, si të themu, si betimi para kushtetutës. Është kushtetuta jonë, betimi Hipokratit është kushtetuta e mjekëve. Do mja përsh një pytit bukuro, Klea. Kam edhe... Do këthejmë për sërita, Karoni. Klea. Doktor. Unë kam një shoqit të ngusht që e kam në goeni. Po ti a kena një shoqit së në një shok të ngusht? Mos dinon një për mua ti? Mos është të përish në jada jo. Po apo jo, se kam edhe unë një shoqe. Unë kam shumë shoqe. Profesorin a ka bërë që shoqerin të kemi midis kolegve kryesisht, po shoqen më të mirë fare, kam Milën, mbesën. Dhe nga ke shoqe ti? Po nga jetën unë e kam shefe, moj. E kam edhe shoqe, po e kam shefe të ashtë. O, po, shefe. Dhe shefja të gveshin kur bëjmë gabime. Qartë e mu jenja? Ti e shefja. O, jenja, ti e njështë të dështë betojmë. Kur s'ka bërë pyti Arja? Doktorët thonë që për të hequr stresin, shkën në peshkim. Po ju që bërë një kone lirë? Unë nuk ditë peshkoj, po ditë gjuaj. Shpeshkoj për gjueti me shoktemi dhe heq stresin. Babi jotë, delë për gjueti? Jo. Ju, kur keni që student, cila është këshilla më mirë që ju ka dhe një profesor ose një doktor? Profesorët e mi më kanë mësuar që në këtë jetë gjithçka është e mundur. Është shumë e rëndësishme të punojmë fort që gjerat e pa mundur ati bëjmë të mundra. Kështu që edhe juve, kur të rriteni, do të kuptoni që duhet të bëjmë gjithçka për të arritur gjithçka. Aron, pytin e fundit, lutam. Kam dhe dy të tjera. Unë e di që ti, doktor Pipero, ju, doktor Pipero, se thashti... Ska gjë. Gjithmonë ke marrë 10-a, që nga klasa e parë, deri në gjimnazë. Po si shpuna kështu, vetëm 10-a do është të marrë që të bëhesh doktor? A ka qenë e vështirë? Jo, nuk është e thënë të marrësh vetëm 10-a, po kush merr vetëm 10-a, natyrisht që bëhet më i miri, ndaj duhet të mësojmë shumë që të marrim vetëm 10-a, edhe 9-a, s'është e keqe. Ti çfarë notash merr në shkollë? Unë çfarë notash?
Po, në pjesën më të madhe marr 10, po do njëherë marr 9.88. Pa, neve duhet të mësojmë që të marrim 10, apo jo, dhe duke marrë 10, na jepet mundësia të bëhemi edhe doktorë, edhe inxhinier, edhe mësues, po doktori është profesioni për mua më i zgjedhur, më i mirë. Ti do bësh doktor kur të rritesh? Po, unë duhet të bëhem doktor. Pyetja fundit? Pyetja në fund. Djali ka zgjedhur mjekësinë, ndërsa vajza jo. Ju a keni ndikuar në zgjedhjet e karrierave të fëmijëve? Është shumë e vështirë të ti imponohesh vajzës apo djalit për të zgjedhur profesionin, sepse mbasi rriten, mbasi përfundojnë studime, shkolla mesme, janë të aftë të zgjedhin vetë. Unë besoj që edhe ju kështu do vendosni. Vajza nuk më dëgjoi, doja të bëhej mjekë, djali më ka dëgjuar. Kështu që sidoqoftë i lumtur jam. Mirë ka bërë djali, ka zgjedhur mirë. Faleminderit. Doktor, ishte një kënaqësi shumë e veçantë që ishit sonte këtu. Unë mendoj që në një jetë tjetër, nëse kam ekzistuar, kam qenë patjetër o mjekë o arkitekte. Me mjekët kam një lidhje shumë speciale dhe veçantë, jam gjithmonë një paciente shumë e mirë në klinikat e tyre, se kam kuriozitet për mjekësinë dhe lexoj gjithmonë vetë para se të vi të marr diagnostikën tuaj profesionale. Jo vetëm dëgjoni, po edhe dini të impononi. Unë isha i nderuar që isha me këta fëmijë të mrekullueshëm sot këtu dhe me juve. Më vjen keq që Vera është mrapa, po unë sytë dhe mendje tek Vera i kam, ta dish. Mund t'i japësh një përqafim tani atje, me që jeni të dy... Puç në Covid. Me që keni sfiduar të dy Covidin, ju falenderoj vërtet shumë, edhe në emër të gjithë shqiptarëve falenderit për humanizmin që keni treguar në një nga sfidat më të vështira të njerëzimit. Më lejo të lutem që përmes tyre fëmijëve të mrekullueshëm, t'ju dërgoj një puthje dhe përqafim të veçantë të gjithë fëmijëve të Shqipërisë. Ju përqafoj fort dhe ju tut fort të gjithë. Doktor Pipera ishte me ne, pas publicitetit do t'jemi këtu me një nga yjet e hip-hopit, Tru Capo, pas pak. Kemi tani një super artist. Edhe juve ja njihni shumë mirë këngët, se ai është një nga të preferuarit e gjeneratës të rinjve, adoleshentëve dhe fëmijëve në mënyrë të veçantë. Koncertet e tij numërojnë me mira fansa që mbushin sheshet, që mbushin klubet edhe sallat e koncerteve ku përpara se të ndodhte pandemia kemi parë një spektakël të vërtet. Ishte një nga koncertet më të bukur që janë realizuar ndonjëherë në Tiranë. Pastaj planet për ta kthyer në një tur nuk ishin më në dorën e tij sepse ndodhi pandemia. Nga i moment dhe sot Kapital Ti nuk është parë më në Tiranë, ka ardhur sot ekskluzivisht pas një kohe disa mujore që ka jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai ka ardhur nga Prishtina në Tiranë vetëm për juve për të përgjigjur pyetjeve të panelit tonë të gazetarëve. Jemi shumë kureshtar dhe entuziast të dim se si ka qenë trimi, se kshu e ka emrin e vërtet Tru Capo ose Kapital Ti kur ishte i vogël. Ma jepni ju lutem në led pamjen e tij kur ishte i vogël, ja, kshu pas ka qenë edhe i vogël, siç është tani. Si duket Miklea? Si boss. Si boss. Si? Si bosin nga Laçi me kapele. Bosin nga Laçit, se kështu janë bosat e Laçit me kapele? Po, me kapele. Një përshëndetje për të gjithë bosat e Laçit që nuk e kisha qartë që ishin me kapele si Kapital Tia. A, është bosi Laçit Klanifornia, tani e kapa, Klea. Tani do uleni njëra atje që t'i hapim rrugën Kapital Tis, apo jo? Ta mirë presim, është Tru Capo, në Peter Pan. Mirë se ke ardhur. Tru Capo në Peter Pan. Falë, ama qonë. Ku je trimi, ku je? Mirë, si e trimi. Jemi shumë të knaqur që të kemi sonte këtu. 1.3 milion djeksa në Instagram, një nga artistët më të kërkuar të momentit, jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë, ku donë diasporë, edhe shumë i thjesht dhe shumë njerëzor mbi gjitha. I kam shumë merak artistët që në thelb janë njerëz të mirë. Ti je njerëz shumë i mirë, për sa të njohun. Po do dua që të njohin edhe të gjithë shqiptarët për atë që ti je. Faleminderit kur pranon një ftesë në një program fëmijësh si ky. Do të thotë që je i thjeshtë në thelb. Unë jam shumë i lumtur. Jam shumë i lumtur që jam këtu me ty, me juve edhe me panelistat më të mirë që kum pas rast të më intervistu prej. Normalisht shmit i du shumë, po edhe programi se programën për qenë, edhe fajnderi për prezentimit që ma bona. Shpesoj që kom e mri me najti mirë, dheri sa jo ma këtë në skenë. Ka që një nga koncertet më të bukur që janë realizuar në njëra i që ti dhe, para pandemis, edhe sa mirë që e bërat koncert se mbetën dërt fundit që u bëmë para se të mbyllë i bota. Po, ishte i fundit që u bëmë para se më mbyllë për shkak të virusit, edhe ka qenë i pari që ati loje, i që asoj madhësi, jëmë shumë i lumë tër që
kom rionë me bo qatë sen, se ka dhe shumë e shumë artista tjerë shqiptarë që janë të mrekullushumë edhe që kam potencialin me bo koncerte tila. Edhe shpesoj që doktorim do këtë ndëgjova, tha që po përfundon avash avash pandemia edhe kena mu këthy me bo një koncert edhe ma gjigancaj. Kosova shumë cilësi ka sjellë diskografinë muzikore, edhe juve artistë të Kosovës nuk e dion qëfar ju ushqenë, qëfar ju japin kur jeni të vegjil, se keni bërë shumë punë të mirë në muzikë në mënyrë të veçantë. Bravo! Faleminderit. Qëfar po bënë aktualisht në Amerikë? Po, në Amerikë kam pasë do studio sessions, i thojmë, në? Takime me producentat ndryshëm atje dhe i kam realizu disa kongë shumë të mira që kam i lancu shpesaj tash gjatë sezonës verës. Po dhe Masanej është një album tjetër që jem të punu pas ati që lancova në 2020-ën. Jem të nejtë aktiv, nuk po i ndali albumet edhe punën. Vazhdimisht fansat e vejgjel që më ndjekin Instagram, më vendosin këngën të në sytë tu, sytë tu. Montojnë ato videot e vogla, edhe mund në vendosin ma di pak në sfond, se kam shumë qef donet këngën sytë tu, sytë tu. Nga Frederik Ndoci tek, sytë tu, sytë tu, jemi në një sytë tu, sytë tu. Dhe një version tjetër fare. Ma vini në sfond që të sili pak atmosferë të Kapital Ti këtu në spektakl? Nga Frederik Ndoci ke tru kapo, shumë evolucion. Ja gati u kurdisët juve. Ullu një njerë tani, ullës, do pipytjet muzikën Ajlini në sfond, kur tjetë sytë tu, sytë tu, muzikën greje, DJ të lutëm. Kush do më filloj të mja pipytjen e parë të bukur? Do të anis me Erikon. Ti kush e njerë? Greje pak muzikën, të lutëm greje? Kapital ti, sytë tu. Gati për aksion, ha? Janë gjaku shqiptarit. Shqiptarit dhe Balkana si t'kanë temperament. Ju ka mungu edhe këtyne pak me bo naj, me bo party. Nga ka marrë mali shumë për muzikë, për diskoteka, për klabe, për koncerte. Erik, vazhdo të lutën pytje se të ndërprem të kërkojmë shumë falje. Po, ti kush e njerë? Kapo, kapelan, ti, primi apo hitman? Unë jam gjithë nga këta, por ti më nëshme më thirë si do që dënë ti. Si dhe thrasë është ti si përfundim? Qështë pëlqenë ty ma shumë me më thirëmu? Trimi. Trimi. Qëfar do të thotë për ty t'jesht trim? Si t'jesht i fort. Si duke tru kapo, të duke trim apo jo? Po. Edhe kapo edhe trim? Po. Po ti je kapo në një që kapo fare? Jo, jo, unë jam i fort. Ti je trim, do me thëmë, po kapo jo. Kjo do botë shumë ma i fort edhe ma i mirë dhe ma i sukses shumë se une. Ju lutë më silë një enja, se po shoshi po qanë vajza dhe po bë një protest. Të lutë më silë një enja në mënyrë urgjente se paneli pa të s'ka kuptim. Enja! Enja! Po qanë se i ka dalë sandalja? Po qëfar të ndodhi mu enja, zemër? Qëfar të ndodhi? Qëfar të ndodhi? Hajde këto të onë, hajde. Hajde këto, hajde. Qëfar të ndodhi që po qanë mu enja? Pse po qanë për shpirt, hajde. Po të dhim një këmbët? Bë, natën me kiste pëtsku për shkonje, mu. Ti tru kapo do t'i bësh masaj vajzës si e ka vrak sandalja këpucën. Pa tjetër që po, ne zduam që ti të qash, sepse mërzitemi pastaj. Ti zdo qash, mje? Këtu t'ka? E, se do kalej, do kalej, a vashash. Masajatori më i ri në qytetë, tru kapo. U qetësove mjenë, Natani? A do këtësejmë së bashko pastaj? Do këndojmë së bashko? Cila konga jam jatë pëlqenë ty? Ma po pëlqenë në dritën e hënës. O, në dritën e hënës. Një fajë repertorin të në është këngëtarja panelit. Do t'i bësh në pytje të bukur Kapital Ti, apo jo? Po. Bëja një pytje. Bye, mom! Okej, do më përqafosh pak, t'lutëm? Sa fëmi, dashur që është o zdot. E, harova pytje të kare. Po tu është lezeti që t'harosh, mos e dish gjërët për mundër se... A më ketë gjanë mu? Më ketë gjanë? E, po. Ka shmi aftonë, s'na duhet pytje. Kur të di pytje, ngri dorën edhe du t'aja pra pjallën e lketa. O, s'kam pytje, harosh! A, fajtë se s'do qash. S'do qash, oke? S'ka gjë. Mirë, ndërkoj që ty të vjen pytja, kthejemi tek Noemi. Kapital Ti. Ma më pëlqenë shumë kënga sytë tu. Sa mirë. Ku është vajzë këtë qënë me aqë sytë bukur dhe ndryshtë atia kënë kënduar atë këngë? Po gjitha vajzat i kanë sytë bukur, edhe ti po ashtu. Falim dhe i shumë. Do kërcesh pak? Haj. Opa, Klea!
janë fansat e arqëm të koncerteve të tua. Po, po. Dëgjo, ullu një herë, bukur, bukur. Ti, Klea, këndoj një herë se këndoj ke shumë bukur. Thëmi, Klea, kur taja fjalla Nikën, kur disja? Enja, jo është të listja grupit. Alkita. Urdhra. Alkita, unë e i ditë të në kongë, po vetëm ka morë me i thonë të një emision. Pse? Nuk të kuptova, më duhet një përkëthys, edhe i herë të lutëm. Une, gjithmonë kër jam s'kendi kujt, unë ka morë me thonë një kongë që di. Shumë herë, së të kuptova prapë, s'ka problem. Noemi, luftë e madhe për të marrë fjallin, për të bë pytje. Ta bëj një pytje. Aje shkodronë ti? Qa në pytjen të këtë? Shkodronët s'kan turpë. Shkodronët janë pa barjera. A të në pytjen? Noemi. Qëfar do thot për ty muzika, qëfëse nuk do ishe një muzika? Qëfar do për tjetër? E shtirë me zhjetë diqka jashta muzikës, po nështa me që më pëlqenë edhe sporti, do isha bo sportist. Po ti qa ki dëshirë mu bo kur të rritash? Kur të rritam unë? Po. Si Alketa për shumë prezentuse. Ti të bëhesh me e mirë. Vetëm si Alketa, s'kona i prezentuse tjetër. Jo? Ke bo zgjithën e dur, bravo. Faleminderit. Pytje tjetër, Omer. Kapital ti, unë kam 2 muaj që jam në Peter Pan, dhe mua më pëlqen shumë një vajzë. Për ty, kur të karë në kokë për një vajzë? Mu, personalisht, kam qenë shumë i vogël kur ka ndodhë për herë parë, ndoshta po kaqë sa te, dhe ti kur të rritë është si unë e kime harru, herë me parë, kështu që në regull je. Kapital ti. Po një këshilë për ty, thuja ma shpejt para se me konë shumë vonë, para se mi a thonë dikush tjetër nga që unë atë këtë. Kapital ti, ti zike i propozuar asaj, i ka thënë shumë herë të dua? I kam thënë shumë herë të dua, po akoma si kam propozuar. Po presin për një moment ma të mirë. Pytje duar nga Eriku. Ti Erik, si kem baru pytje në duket? E bërën bë për para. Për sigur kam dhe 2 pytje të tjera këtu unë. Jo, mo, jo. Ishe vetëm e jo e para. E mo mirë në falë, se stëm gjë. Uska gjë. Klea. O Trim, ti vetëm ka në hip hop, din me bos, din tjetër, din e shkurrone, majta morë shasë, një shkurrone. Une për qef di me kënu edhe zhondre tjera, po zhondre që e bëj kështu është taman i popi. A ti shkodrane jam të pytën? Për shkodrane nuk jam shumë i sigur, po nështa me e njës t'i kongrën e me me vazhdu. Jam feporës, jam gjithë shkodrane. Ti e njës unë e vazhdoj mas teje. Nëse ti starton i kongë tash, unë e kënoj nështa bashkë me ty, më kujtojnë në tekstë. Unë e di një kongë, po, ati që thosh por, anive, kur jam të një skin, kam shumë morë me kënu. Se djelo një shkutrone, të lepore në në di? Nëse te e njës, unë e këndoj bashkë me ty, po nëse ty të vjenë turba, atër edhe mu po vjenë turba me kënu këtu para juve. Po ti so mirë ki kënuat sytë e mi, so mirë ki kënu këtu. Për sytë e tu e këmë po. Dhe gjo, bëjë njërë kapital tin të këndoj Luleborën ti, Klea. Da. Të këndoj Luleborën me ty, dhe të rojë njërë të këndoj Luleborën. Hajde, filote. Tu i shetitun, malin kodër, tu i prek lullet gjithë me dorë, veç një kopsht matë bukrin shkodër, ty të gjeta lullet borë. Ta një filo recitimin! Hajde ty! Je vëmë një plotë! Kërkoju tash sa motë, tash sa motën ty të kërkoj, gëzim me ty jetën të shoj. Eja, eja, në leborë. Ta një filo pisa repit. Se me ty do thurë kunor, pashma bukren. Bravo, Klea, në knaqe, në knaqe. Si duar të roket më Tedi, se me shpirt, me pasion, a e pytjen të ndë Tedi. Kapital ti, shumë persona VIP jam bërba mirës. Po ti e bërba mirës e ke shumë lek, apo se duhet të ndimur e familjet në nevoj? Jo, a ishtë djali Lady Diana, së prandaj. E kanë familje tradit. Jo, realisht, menej që venin tonë ka shumë nevoj, por me bërba mirësi, edhe unë ju mënu me mundësit e mija, sa ka mundësi,
Por realisht ma shumë ku marrë unë e prej tyne, se sa që ku mujtë me dhuru. Gjitha jo që unë ju mundu m'ju ndimu tjerëve, mu ka këthy shumë feshë edhe ju më përmbush në veti, kështu që edhe ju kur të rritë një besoj që kini me ndjek një shambull t'ilë dhe m'ju një mua t'yne që ka nevojë. Ti kujton pyti në vështë dhe me Odisin. Kapital ti, ti e shumë trim, po a ka ndo një gjë në jetën tënde që të trëmë? Pa tjetër që po, nështë ta... Sani që mas shumë të më frikësën është me i hup njerës që i du, njerës që i kom ofër, kjo frika me madhe që kom njëtën tem. Kurse gjona tjera nuk është të më frikësojnë, përveç kësaj. Po ti, ke frikë nga ndonjë gjë? Qëla frika jo të me madhe? Po, me kam në shenjë Luan, për nuk kam frikë ndonjë gjë. Ti thua se Luana s'kam frikë? Jo, unë s'kam frikë në asë. E, mirë, bravo, bravo. Kapital ti, kam studiuar që të gjithë VIP-at e ka një menager, dërsa ti ke 1 000 000 followers dhe nuk e ke një menager. Po si menager në tërë të punë, si? Kam gjelë demode, unë e pa menager tash. Kër ja kumë njësë muzikës, si më konë shumë i ri, edhe tash mu bënën 15 vite në skena të herë, s'kanë qenë shumë trend menagerat. Po nështë ati nëse rritësh edhe pak, të punësaj ty si menager, se qenë ke shumë i shkaf. Kander. Noemi! Ke pytje ma? Jo, e mbarova. Je qetë flene lumë tërë sotë, e? Jo, në qetë. Tedi. Po të ishe më i pasur se qeta një, qëfar du të bëje? Do kësha dhuru ma shumë se që këmë dhuru dërit ashtë. Po qëfar du të blije? S'kam diçka specifike, përveç se mjë një mua t'yre që ka nevoj. Babi jonë në një emision ka thënë që i kam lënë një vitë ko për të gjetur nusën. E ke gjetur nusën se po të mbaron koha. Pingloj pak si nona jam. Jo, po të dushë të me shkesi këtu, ka goca shumë të mire, Shqipria. A dhe qysh, baba edhe nona i kam planet e veta, unë i kam të mijat. Edhe shpresoj që kohën ma të mirë kam realizu edhe ondra atyne, po edhe... Pjesa personale jam, ja. Jemi rrugës apo nuk jemi rrugës? Ha? Jemi rrugës për të martua apo jo? Po tash, a fatis më i meshtyshëm? Një vjetë nështë atë një gjysë dy. Po e kemi gjetur ato që ta ka marrë zemrën, apo jo? Po, më i me thonë që jemi rrugës për në të pikë, po halo s'ka diqka konkrete për me... Ta ka marrë zemrën dikush, do me thënë? Pa tjetër që po zemrë ashtë për mu marrë edhe... Mirë se s'dinim gjënë e këte nga Shqipria. Nuk e di, është lajmë këtë që qarkullon? E din portalet që ti ke dikën jetën të ndër? Jo, nuk është lajmë, nuk është lajmë, mirë po... Unë një mënu këtë pjesën të më private personale, me mojë gjithë mojë largë edhe njështë të din që nuk është diska që... E din e ti është të ndojnë këtë punë, kemi në gazetarët. Po gjatë gjithë jetës ti, me karierës ti, me normalisht që dhënë si këtë njështë këm pas lidhet e mija, periudat e mija, mirë po s'këm preferu me i shfaqë ato për publikon, për arsye që senet që i du dhe që i kam të rëndësishme, kam qef mirujt, e mene që privatsia o senet ma e mirë për mirujt ato, kështë që me shtamë një moment ma të mirë. Das në të lutëm të klasë e venti, jo? Okej. Tedi, Tedi përgja. Jo, e me ndova një tanë, Kapital ti, a mund na i këndosh këngë në gjashim pës këtë pjesën të me? 605? Po. Vetëm nëse e këndoni edhe jo bashkë në mu. Në regull. Okej, unë do vijë aty dhe do këndojnë bashkë, mirë? Okej. Dijej, dijej, a je gati? Ne vendosin muzikën pak, apo jo? Ne ka vendosin. Hajde. Hajde publika, hajde publika. Unë e qëtë në mes. Me zë best. SQP, 605, AMG. Ti e di kush jam, po mësme di kush je. Hajde. Qata, bye, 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 bye. Merë. Triple X, Mercedes, SQP, Express. O, Teddy, o, Ill. Diamonda, ciao, Gedio, VVS. Kato Flex, Mr. Flex, aje tu e po. Të private të Snapchat, të private të Snapchat. Secret, dhe në albo. Backpack, big check, full of cash, in a name, në një bel, asë më shni mo. Gjusat që për thonë, po bon shumë gjumë. Disa janë i ri, po bon vum vum. Konkurenca janë dhe kejnë gjumë. Dëse që të dimë më vëndë. Shkojmë bashkë! Mercedes, SQP, 605, AMG. Ti e di kush jam, po usë të di kush je. Mercedes, SQP, AMG.
Kemi në shumë bërë së diku që që të ba, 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 ba. Falenderit shumë. Ta. A do një më ma morë punën, a shka? Po, Tedi ishte balerinë nëmër një i grupit. A Tedi, ma bitë e falë për të tishe këtu solist. Ishtë në super të gjithë. Shumë të mirë, a? Po, tashtë se di a i lenë vera mu bo këngëtara, dërmi mojë gjithë si prezentus. Këta e në të gjithanë shumë. Janë multifunksional. Po, bra, po. Paketa all in one. Ambra, shrada jote. Yes. My question in English. Let's go. Let's go it. Let's do it. What would be the advice you would give to 18 years old, 18 years old, three? What would be that advice? You want my answer in English or Albanian? No, I'm not going to make it in Albania. No. Cool. No. Okay. Just English. I'll give it in English. I probably would say to myself, you the man, kid. You the man. Just go, push through, and you're going to achieve all your goals. Okay. That's what I told to myself, so now I'm here. Okay. Normalisht, pytja ke, si 18 vjeqar, që fa këshile e kështë dhonë vetës. Vetës e kështë a thonë, ti e nishe, ti e qaj që kemi më ri, kej që a kemi më ri, edhe realisht kjo është edhe mesajë që a kemi thonë vetës, edhe ta shqem këtu ku jam. Ti është me pas vetë besim. Pas publicitetit, ne do të akojme përsëri këtu me pjesën e fundit të spektakle, do t'japim pakuj trukapos të ambientohet pak për mjedisin tonë. Po, se ullodha performance, këm kruqe një vjetë gjysë. Ke një vjetë gjysë, po që nuk ndonë, dhe të falenderojmë për këtë moment ekskluziv. Jo, tani du do të përqafoni, se s'kam baruar programi akoma. Si, do përqafoni, po hajme me përqafoni. Pas publicitetit me pjesën e fundit, qëndroni me klan. Muzikën e trukapos të duam në sfond, ndërkohë se na jep good vibes. Në përqenë këtë termi, vibracionet të mira. Sytë tu gjithmonë është në sfonda, po këka tjetër? Po, sfonda gjithmonë sytë tu. Shumë mirë. Kush nuk ka përpytje në Klea? Unë nuk ka përpytje, po sot je bo si ta bore. Kush une? Ti. Unë do shkrita një se po vjen vera. Pri këto? Do shkrita një, jam bërë si lule bore. Po, Enja, Enja. Hajde. Po, këtë të ti, unë kam frikna gjithë për atë, po ti, me që e ke jemi në trima, ke frikna gjithë për atë? Ke frik nga gjilponat? Kum pas shumë frik, faktikisht nga gjilponat. Po zdo të kishe frik? Nonën e kom doktoresh. Vëmë, kur ishe kukën? Vetëm ajo, kur umë kam jeku, se me dhonë s'kum pas frik. Biles është një rast shumë fani me tregu. Se të? Mi shok jam i dentist, shkova, rastisht shkova me u kontrolu. Edhe kur umë futja në kontrol, tha jo, du të tha gjithë qysh me ta trajtu një dhëmë. Edhe tha shune, okej, kishtë ajnja tri goca të që punojshin në ordinancë, edhe një shoqe që ishte me mu. Edhe tha, du të me ta bo me anestezion. Edhe une pekshyrisim anestezion, tha po, tha pse, tha ke frik? Unë vintezor nga goca, da du me thonë kam frik, unë tha, se në sëllë anestezionin, ka gjilvëra. Unë u zverda komplet. Po ma bëna e shoqe e më tha, a je mirë, tha se t'i qka? Zhë më mirë, pëse qa kam unë? Tha je bo si liman i verë, tha të me tratë shpik. Hajde, doktor, sile që lëpërë ma shmejt krima punë. Enja. Kënga jote pëse i ka emër në rushe. Kush? Kënga jote pëse i ka emër në rushe. Kënga jam e fundit që ka titullin rushe. Fletë për historinë e Kosovës prej para luftës edhe personaj. Personaj është një gocë. Është një gocë e bukur kështu si te, që jam në kohë rushe. Dhe ne e tregojmë edhe historinë e saj, gjatësoj periudat Kosovës. Prej, kur është lindë, rritë, në vazhdem, është edhe serial që shfaqet që tash në Kosovë, shpesoj që ju ka përshy konga dhe seriali. Pa tjetër? Në dritën e hënës, hënës, më kutojnë fjallë të nënës, nënës, ku më thëj ke kime mbrit, më thëj ke kime Në dritën e hënës, hënës, më kujta fjallë të nënës, nënës, kur më dhej ke kime mbri. Atë ka thonë edhe ty, atë ka thonë edhe ty nona që kime mbri shumë njëtë. Nënës, hënës, më kujta fjallë të nënës, nënës, kur më dhej ke kime mbri. Sa kënë ke realizuar, Trimi? Në është ta në krejtë karjerën tem, dykon rrëth 70 kongë jenë vetë me klipe. Dhe më dhonë që analizu me video, kurse në total nështë aja një
dyshin e ma shumë kohë. Në çmosh e ke kënduar të parën? 13 vjet. Cilën këngë tjetër e don ti? Si te tu. Si te tu kam vetëm me tu. O Enia, kush është shefja këtu? Vera. Jo, moj shefja je ti. Shefja je vetëm ti, moj Enia. Ti je Big Boss i spektaklit ton. Jo, Vera është Big Boss. Dëgjoj, ti si ke patur marrëdhëniet? O Klea. Hashmi. Të bëj një bisedë vogël me Enian? Me Leja? Po. Si ke patur marrëdhëniet kohën e fundit me Big Bossin? Të mira? A do ma çosh pak numrin e Elketës te telefoni? Numrin e Elketës? Po, për çfarë të duhet? Kush ta ka kërkuar numrin e Elketës? Ma ka kërkuar mami. Mami? Të më presi, mami apo babi? Mami. Hajde. Na zbulo edhe një sekret. Se mos kishte babi ndonjë merak për t'i bërë një surprizë mamit. Gati jemi ne ta surprizoj mami. Se ne nga baballarët marrim mesazhe në telefon vetëm për një arsye. Ata duan gjithmonë me klasë eventi t'i bëjnë romanca grave të tyre dhe më marrin mua në telefon që t'i bëjnë sa më të bukura surprizat. Kështu që mami, mos ki merak fare, po shkruaj babi. Unë do jem bashkëpunëtore që ai të bëjë një surprizë shumë të bukur ty. Iko Enia, iko. Ullu se nga bërë lëmsho Enia. Nuk po dim ku ta kapim e ku ta lëm programin, a i bërës. A di që ka për të bo momi ti kërë shkosht e shvija. Qa kemi Enia që nuk gjenë kararë, moj vajzë? Një gja. Po. Po shalë në vogël. Po. Bi borë. Shkuva unë të borë, hangra borëm. Të bëftë mirë. Bora shumë e mirë, ujë natural, që vjen nga qielli. Jepi ai bar, se këtu se vjen radha, po nuk je i shkatur. Tani do të bëj një pyetje pak më spec. Hajde. Për çfarë na duhet neve gishti madh i këmbës kur nuk e përdorim fare? O, duhet shkosh në bar për të çuar të përgjigje. Po mendoj që është pjesë funksionale e trupit, edhe është bazamenti, kështu që mendoj që pa bazament s'kena ku me shku. Kur që unë të di si mendoj? Unë mendoj që neve sa do më thëtë njemi zbasur, kur jemi zbasur, shikojmë, ata shikojmë të farin. Këta tjerët janë gjithë të vejtë. Okej, ata bëjë dhe një pytje me spec. Pse kemi gishtin e madhë të dorës që se përdorin fare? Pse kemi gishtin e pas këmë. Palë dhe kemi dhe dorës. Pytje tjetër e i bërës? Po. Të një kanë dalë që këla lafet në Kosovë që do të bësh kërëministër, është e vërte? Kërëministër? Jo, kërëministër së këmë që e me konë, veç në ashta president. Jo, realishtë, këmë në e gjithë më larkë politikës, ma shumë preferoj sportin dhe muzikën, po në tardhëmën e largët, nëse pa tjetër i duhe në vendit të mi adhoni i kontribuat që farë dhe lojë, në basë se futën për venin tem, për minimu, po asë njerës këmë basë plane për politikë, shtë që janë thashe theme. Të theme janë shtëmë. Aron. Pare se filloj, Alketa je bërë shumë e bukur se gjithmonë. Faleminderit shumë. E morën vesh, e morën vesh këtë gjë, faleminderit. Kapital ti. Po, unë e si jëmë bo, a kona i kush në i... Unë jam gjysën nga Kosova, gjysën nga Shqipëria. Dhe ti e nga Kosova. Do dalin dhe njerën ka fiqë në Kosovë? Preferoj rolë me dalë në për kafeteri. O, kafeteri dhe thoni ka fiqë, dhe? Po, si shkurtes. S'po kuptoja unë për i moment. Po, nështë adhe përshkak se rutina jam është shumë nxeshën me palestrë, me muzikë, me... disa biznese tjera familjare që i kemi në Kosovë, edhe nuk preferoj, po rastisë edhe kur të dalë ndë njerë. Kur të vishë të misafir në Kosovë, do të nëzirë në kafiqë. Do të nëzirë në kafiqë, mua më t'i gëllohë e këshit, asë këshit në jërë fiqë. Edhe, ka lezet, a përshë, Shqipëri, Kosovë, bashkim, e kam bunit që në ka qëtë bukurë. Edhe, jemi kombinim fantastik, edhe jemi shqiptarë gjithë, si kësha përkupizu Shqipëri, Kosovë. Ti e dhe i talentuar? Dhe ke bërë fushata, po që s'bën ti? Kur të gjesh atë bashkëshorten, ajo do ketë shumë fatë. Ishala dhe ajo dhe unë e kena fatë. Tani do filloj me pytjet. Hajde. Pare se të trondit e bota nga koronavirusi, ti trondit e Tiranën me një koncert gjigandë. Po këte vi që zbësh e do të më koncerte, vetëm
Dhe ke shëtitur botën dhe ke shijuar jetën në plazh? Po, kujna si pëlqen plazhi? As dhe kështë e bëdhe të të njëjtën sen? Mas një kohët gjatë që më koni angazhu me punë me koncerte, përshkak virusit, ngellëm edhe ne pa punë këngëtarët edhe kisha mjaftu shumë kohë me shëtit, shto që e kom shfrizu këtë planët, këtë listën e venëve që kom pas me vizitu që shumë vjetë, i kom bo këtë vetë. Kryon muzikat jenë pushime, me detë, me djelë? Po, unë e sme me nejtë pa punu, diçka ku dhe që jam, kështë që edhe atje kom punu shumë, edhe kur jam pushime, i kom ato mjetet e vogla që i marë dhe kryoj melodi, demo e sene, kështë që edhe atje në qatë periud që i më koni qeti, kom kryu hitet që kom i lancu gjatë verës edhe gjatë vitit. Ky viti ka që na i viti fix për të në things to do before you die. Fix. Se you never know kush është the last day. Bashkë ashtu. Kështu që gjërat që do të bësh para se të vdekës, ishte mirë t'i bënim gjithë këtë një vit e gjysmë kohë pandemisë. Vërtet nuk e dihet kur e ke fundit, me thonë drejtën. Kam ambrën që ende se ka bërë pyetjen. Akoma s'kam haruar. Do kthejmë përsëri te këtu. Un gjithashtu dua të bëhem dhe këngëtare. Suksese në jetë. Po. Kam për të thënë një gjë tjetër. Shumë suksese. Ta e këndosh këngën, se po ma lullojën. Okej, le të lëshojnë së fond refrenin edhe e provojmë. Ndërkohë që vendoset kënga, Arja bën pyetje në radhës. Ju tu keni shumë djali i rregullt, që keni qenë shumë për veten. Kështu keni qenë dhe kur keni qenë i vogël? Fa kur jëmë koni vogël, jëmë koni shumë ma sharrë dhe ma problematikë, po me ko jëmë qetsu edhe i kom kuptu senet e drejta që jëmë për mu bo njëtë edhe jëmë bo i regullt, ma i regullt se që kam qenë me gjitha gjonë. Po kur kam qenë fëmi, s'kam qenë i tilë, në që përqenë. Ju tani që jeni i rritur. Opa, u plëcua kërkesa muzikore, kemi përse gjubok sot, Peter Panin. E bën vetë koncertin e si talë ata. Sa i pa ma lullojen. Sa pa ma lullojen. U knasën ekipa. Udu në gjithë se do bim pytjet e tjera, se s'ka ko më për të bërë pytje, do mërzitë e një pasaj po si bët. Sot muzika është e jote, po koncertin është të tyre. Po. Arja, pytje tjetër. Ju, dhe tani që e një rritur, me këj jetoni, vetëm apo me mamin? Unë e s'ku mujtë me ju ndonë anës të më halakështë që halaja me nanën të jetu, pa dhe me babën një kësështë, se jam fëmija i vetëm, kështu që nuk preferoj mu largu në herë pëjtynë edhe zdi që që kësha bo jetën me i pasat ta largë. Kështu që jetoj me një ndërtes, kemi apartamentet ndarës, po jemi me një katë, jemi ofër, kështu që i kam gjithë kohës atë. Ma grinë qëtë muzikë dhe ti Tedi e ja pak të thuash gjithë dhe si kërcejet hip-hop, e ja pak Tedi, shpejt. Se ti e njësh për të kërcujer. Tedi, jo ti jeni asë ti protagoniste e more gjithë skenën të. Hajde njërë, Tedi, grinë një muzikë njërë, opa Tedi. I mësova disa lëvizje dhe une. Bravo, Tedi. O, Tedi, dora mgelli këshu si së të nga liris. O, Tedi. Ta rëj. Je njëshja. Aron pytja jote. Unë ka një vëllatë vokël dhe këna qenë shumë. Ti, a këtë një vëllatë së motër? Jo, une, fatke cështë jam fëmija i vetëm. Kisha pas shumë dëshirë me pas vla dhe motër, po fati e ka desh kështu dhe jam i vetëm. Po ti s'pas ka as vla, as motër? A ti je bezdi kjo gjë? A t'kap vetë mija? Po, ndë njerë edhe po kom shumë shëqni edhe njerës tafër të familje që i konsideroj si vlezër dhe motra dhe ata as njerës më kalon më një i vetë mum, kështu që jam i bekum që i kam ata njëtën ta. Omer, se ke bë një pyetje të bukur. I ke kryt gjitha, mirë. Kishe i pytje simpatike ti për qështit e zemrës, po se mba në mëndë. Aroni. Hëmë Aron. Kur të vishim? Qa po bënë mjenja? Qa po bënë? Po pëse, nuk i vesh do të vetë klerë këpucët. Po vetë. Po regulloj pra kështu. Jo, ja, po më rëmë. Jo, ja, po më kam. Po më në kam. Kemi kontradikta shumë të forta dhe serioze. Pra ndaj, shiftuja. Ja, kështu.
Shri, asëherë nuk i ke kërkuar prindërve një motër, si është këj filmi shqiptar që kemi ne, e ta Olan të kërkon një motër, mund të tete ishte, të Rimi kërkon një motër. Trimi ka kërku motër edhe vlo, po ajo s'ka ndodhë, mirë po menej që une ja kum plëcu ato, se jem kon, problematik, energjik, sa për 10 fëmijë, kështu që ju kum dollë balë në stanin. O Tedi, si shkojnë marrëdhëniet midis Kleas dhe Enias, mirë? Mirë. Ke rolë vështira, ti duhet të jesh arbitër dhe të mbash ekuilibrin këtu, dhe marrë? Duhet të jesh në roje. O, po, po, sa e vështirë është ta mbash Enja. Alketa, shkojnë të pishina. Po, vjen vera dhe të shkojnë të pishinat. Kjo ishte pytja rëndësishme. Alketa, për pak, Alketa do më basi orientimi në kodhe në apsirë. O, Enja, do shkosh të ulesh atje se po lëviz dhe i libri atje, po lëviz. Jo, verës do bit bas. Po, e di, po vetëm kur ulesh ti, libri nuk lëviz dhe aty. Jo, kur të themun, verës do bit bas, do të qeshës. Ua! Bëka dhe regjine busë qeshjeve, Enja, sot, regjia të qeshërave. O, zotin matë, zotin ti bekoj këta kalamaj, që në asilin në more, në knaqën zemrën. Sot shpresoj që këta e në knaqën mu, po pa dushem e di, kështu, sigurisht që unë jë më knaqën shumë a shumë e këta, sot edhe më kanë jep energji tjash zakonshme. Ta thuash më jenja pa tjetër, po si të ti gjërat unë në mbjullë programin. E paske, e paske rewind. Enga trova, më falj. Okej, shiko. Hajde të këtë se ti ke mbaru me pytjet, okej? Do rrish këtë me mota. Rrë këto dhe pytjet i bojë qunat. Dhe gjo, e ka bërë rewind disa herë këtë pytjen, e kështë e vëngë shumë lupë. Se e bëri njërë fillime dhe e bëri prap ka haruar që e ka për njërë. Jo, e shpjegova, po ka qenë të valzua dhe s'u ka në gju, se ka pasu në mendje. Aj, bars. Tani, a është vërtet që ti e ke ditlina në 29 shkurt, edhe si më dijesh të një që merë dhurata njërë në 4 vjetë? E të mërshme, do më thonë. E të mërshme. Gjdo 4 vjetë, gjithë mësafirve që vinde ditlindja ime, i thamë me orë me 4 dhurata, kështu që prap nuk është kesha. Gladis nuk e përpytjen? Do më shku t'i ka? Alketa, po, kam 2 pytje. Po, nëse shkana tje do të rëshë qetë një. Tërë një rada më në fundë. Ku të le Enja? Kam 2 pytje. Qa po i thua mi Enja? Qa për korupcioni po bërë mi Enja? O, Enja. Gladis, prit se Enja ka qështje me kapital kim. Së të dëgjon njëri, po... është Enja të. Tri, mua mami më ka thënë që mami jotë është doktoresh. Po ti, a ke frikë në na gjithë përrat? Që janë qipë për gjithë përrat, nuk e tipë se. Kush, e, jo, pas ka një stalu një pythje, krej fmive. E, kom shumë ankesa. Vera, ku është Vera? Vera, ti e është shumë. Dele fmit, një pythje për kapitalin të gjithë. Po, për që shkjo të një, që shkjo pythje të avdicët? Prit, që të sonë dhe fatë, kjo pytja gjilpërave e ka kry misionin për sotë. Alkita! E u knoqite? Alkita në minë. Erik, po të lutëm se po të bjenë flokët, po të bjenë pantalonat duke u hedhur, po. Foj, leqesh. Po, qësarin të shi të ta japë. Thesari? Disave i kam betur. Kështë do e morë thesari? Disave i kam betur të këgjilpëra, disave të këthesari, që është ja. Urdra. Të tja japë. Tja japë është mërbë. Ska gjë. Se jam nuk në mërbë. E, po që nga thesari, thesari shumë i madhë, shumë i rëndë thesari. Oke, hajte hapim bashkë, te hapim bashkë, te hapim bashkë. O, zoti madhë, o, zoti madhë. Qa dhe sajtë. Qa? E, e kësha konsumu, po jam djetë. Shtë që nuk kam mundësi, jam djetë, dhe keshë. Oke, mere që ja Riku thuj, ja japa ti që ta ka vonë. Dhe gjo, kod shko njëri unë palestër, vjen Peter Pan, bëhen vetë muskujt e barkut këtu.
Gladys, përfundohet lutem se nuk më zgjumi po si bëre pyetjet gjitha. Okej, kam dy pyetje, ta fillojmë edhe një herë. Trim, mua mami më ka thënë që mami jot është doktoresh. Po. Okej, e mbyllim, e mbyllim. E mbyllim për sonë të mami. A të që e pikja? Dë gjo, Pipero do këtë bërë dojë gjësë, ose s'ka mundi. Pipero e ka fajnë. O, që kënaqëm. Dë gjo, po se mbajte këtu disiplinën. Jo të vedëm, ato është pastaj të veshit të mbyllë programin se po më shikoj miliona njerës ati u që ditë, u që rëtë ditë e publiku sot. U që kemi qeshur. Dhe gjo, s'ka që më të bukur sa kur qesheri, o? Po, për zotën. Unë u knaqa shumë. Shumë jam knaqa. Shmit janë brekullu shumë, hajtë. Shiko, edhe sa minuta program kemi. Të bëjtë sa pytje unë tani? Oke. Tani që të si se flet Alketa. Pytjet që... Tani dë gjoni pytjet, mje? Kanë përgjigjet shkurtra. Cile është kafsha me cilën të dojtë të transformojsh? Po qëre, ta është këta faktikisht edhe ma pas kanë gjetë ushimin, kështë që gorila, pa tjetër. Bukur, është like spirit animal, dhe, kjo pytja. Yes. Kush është kafsha që të pëlqenë më shumë, që t'identifikonë më tepër? Na është ta ujku, se jam kështë i vetmume edhe në industrit muzikës, kështë që Lone Wolf. Cili ka personajet e filmat vizatimor ka qëri preferuar i tru kapos? Me këtë gjante më shumë vetja? Me Tarzanin. Bukur. Kënga që do doje të luaj në ditëlindjen tënde. Më thuj edhe në janë fakt. Kënga që do doje ti të luaj për ty në ditëlindjen tënde. A ke një kënga një artist që e preferon shumë? Se di, nuk kom në kongë specifike. Po në kongë për festa që të festojmë. Së është në një kështu që më vjenë men të një me... Po artistu ti preferuar që të ka frimzuar që e ke patur si muzë për artin në këto vite? Ka shumë, po një që e kam si ma të preferun prej reperav është Lil Wayne, kështu që cëla do kongë prej tina e ishkon suve. Qa ke të qeshti? Cila është ajo gjithë e cila mendon që e shumë i mirë si që e në muzikë? Ke një avantaj tjetër konkurus të truk apo? Menoj që puna e modhe më karakterizën edhe muzika pa muzikë menoj që ajo është qelësi suksesit edhe për kejtësa në tjera. Në qëfari... Ku për shkëndi? Ku për shkëndi? Ku të shkëndi? Ajo është një mini gorillë e vogël. Pa, pa, pa. E në gjitë e pëmën, moj, bukuroshe? Jo, zitë dotë për pëmën. Zitë e dotë. Cila është ajo gjithë e këtësila je katastrofë? Si shto një në Kosovë. Ko shumë sene që jem katastrofë. Po, në diska që jem shumë katastrofë. Nuk e di, matematikën s'ma den shumë. Matematikë? Në është ta matematikë s'jem shumë i mirë. Po ta shka dollë kalkulatori, kështu që... 2 plus 2 baras 10, ëh? Më trego diçka të mirë që ke bërë për vetën së fund me. Wa, si leve me... Thuaj se ti fillon qanë edhe unë si përbaloj dhe plotët. Unë kërta më shpet vetë, do shkoj të shkolla e parë. Shumë mirë, të shkolla e parë, të klasa parë, ëh? Shumë mirë. Bravo. E tha gjën. Mbarove tani. Një gjithë të mirë që ke bërë për vetën së fund me. Udhëtimet që i këmë bo. Kështë për Maldive, ke këndu dhe për Maldive t'i këmë, dhe? Menaj që më kanë shërby, më kanë inspiru. Ata të Maldive duhet të durojnë një ishull, të një ishull dhe durojnë, sa ta kanë mira ishull, për atë këmë që ke bërë. Po, fix. O, do është specifik me një ishull, po në mënua mi përshqy krejt. Cire do t'ishtë ajo këshill që do t'jepje fëmive, për të mbritë suksesin jetë? Fëmive, këshilla jam për ta është me posë shumë vetë besim, mësë me harru që qatë që dëni me mri, mëni me mri, thjeshtë dhvim në posë vetë besim edhe pun të madhe, edhe jam shumë i sigur që gjithë keni më bërë shumë atë sukses shumë se unë edhe gjeneralta tona. Kur do jetë hiti i radhës Tru Kapo? I kom tri projekte në fakt gati, njona prej ty në është në bashkëpunim, edhe shpesoj që ka funi këti mui, ta shemi në mujnë maj, në fund mujtë maj, besoj që ka mu lancu e para dhe mas ne i gjithdo 2 javë, 3 javë, besoj që ka me artë ka një produkt të ri. Do kemi në një koncert tjetër të madhë në sheshe, shpejt? Plani u konë, kërë e kena bot Time Capsule me pas edhe në Prishtinë edhe në Shkup, e mas ne nështë edhe me këthy në tur, kështu që tash planet ka ndryshu për shkak pandemis, po shpresoj që nëse jo këtë vetë vitin arshëm, kam e ndodhë Time Capsule, për ndryshe performancat e zakonshme, besoj që kom e qenë prezent në për Shqipëri gjatë këtë verës. Ke një artist shqiptar që e vlerëson dhe e pëlqen edhe do ta nominosh këtu sot? Shumë prej tyne, me nominu si kësha nominu, po ka shumë që i vlerësoj, ja ngoj muzikën, më pëlqenë, më inspirojnë, e tjere. Bukur. Mirë atëre,
E kemi mbyllë me sukses për sot në duke të. Kemi qeshur, jemi knaqur, kemi këndu e kemi kërcy hip-hop. Falenderoj shumë që ishe i thjesht, alegro, zemër. Falenderoj dhe të uroj vetëm suksese dhe super hite. Do t'i themi natën e mirë të gjithë shikuesve, përshëndetje aty te kamerat, të gjithë fëmijët që nuk po flenë gjumë dhe po ju shohin. Natën e mirë dhe një javë të fantastike të gjithëve, natën e mirë, falenderoj që na ndoqët. Peace.